Ëndra e një vajze kolumbiane drejt cirkut italian. E tillë është historia Karolinës, një vajze re 29 vjeçare, që rastësisht e gjejmë në Tiranë dhe vështirë të mos bie në sy. Në mesin e syve kurioz të qytetarëve të Shqipërisë, e pse jo dhe paragjikues, Karolina zgjedh të dhuroj art në rrugë. Shfrytëzon ato pak sekonda që makinat ndalen përballë të kuqes së semaforit për të dhuruar shfaqje në vijat e bardha. Shqipëria është një ndalesë drejt ndjekjes së ëndrrës së saj për të studiuar në Itali. Mi nombre es Carolina. Quhem Carolina dhe jam 29 vjeç, jam nga Kolumbia. Dua të studioj për arte dhe të punoj. Jam artiste cirku, akrobate në Kolumbi. Atje kam punuar në një cirk. Punoj në disa cirqe në fakt dhe rruga është një skenë për të bërë njerëzit e lumtur. Sot është dita ime e parë në Shqipëri. Do të rinë ndoshta 5 ditë dhe do të vazhdoj të udhëtoj. Destinacioni radhës është Mali i Zi dhe më pas shkolla e cirkut në Itali. Veç pasionit, performancat në rrugë janë një mjet për të fituar e kursyer për udhtimin drejt realizimit të ëndrrës. Punoj dhe kursej për të paguar hotelin, të ushqehem, por edhe për transportin. Fitoj edhe e para, është pak e vështirë, por e dua punën time. Njerëzit këtu e pëlqejnë artin tim, por ka dhe nga ata që nuk e pëlqejnë. Njerëzit në Shqipëri janë shumë tradicional, unë jam ndryshe dhe njerëzve ju duke me çuditshme. Vend konservator dhe tradicional. Conservadora y tradicional. Në artin e saj, Karolina synon t'i japi jetë rrugëve. Pas pandemis, njerëzit ishin të trishtuar. Arti, për shembull, muzika të jep humor më të mirë. Nëse ke pak art në rrugë, njerëzit surprizohen, buzëqeshin dhe humori ndryshon. Nuk e më njerëz në për rrugë me humor të keq. Arti është sikur t'i japësh pak jetë rrugëve. Tashmë që preku vetë tokën shqiptare, thotë se asgjë nuk është siç ja kanë shfaqur. Albania is beautiful, is hermosa. Shqipëria është shumë vend i bukur, i mrekullueshëm, sheshi, parku, karuseli më pëlqejnë. Më duket një vend magjik. Thonë që Shqipëria është e rrezikshme, por mua më duket vend i bukur. Karolina talentuar nuk është e vetme. Në rrugët e kryeqytetit mund të hasësh dhe të tjerë artistë që padurimin në semafor të kuq ta kthejnë në pritjen më të këndshme.